Nga Tirana në Elbasan dhe nga Elbasani në Fier, afera inceneratorve po qelë vëndin dhe po bënd të mbajnë erë organet e drejtësis që nuk e qojnë hetimin të koka, por mbeten me bishta. 430 milion euro për djekësit që nuk djegin. Inceneratori i Fierit ka shumë gjëra për të thënë, por mjafton të kujtojmë se Klodian Zoto pagoi veten nëpërmjet dy kompanive të tij plot 23 milion euro për punë që nuk janë kryer. Një qeveri që jep parat në këtë formë mund të jetë së paku ortake ose vetë përfituese e këtyre parave. Shkeljet dhe çudit vazhdojnë. Inceneratori i Fierit ka marrë kredi me garanci sovrane 69 milion lekë për paga, ndërkëto që këto paga pagueshin nga parat e bugjetit shtetit që merte koncesionari. Në këtë vjedhje të shkallës industriale janë përfshirë që nga Luanët dhe Tigrat e qeveris e deri tek çakalli i pushtetit lokal. Ata që fshihen sot në kërkim ndërkombëtar, Zoto, Mërtiri, Gugallja, janë vetëm hienat që janë duke lëpirë çfarë kanë lënë mbretrit e xhunglës së pushtetit. Sot ne kemi 5 pyetje shumë të thjeshta për inceneratorin e Fierit, ku çdo qytetar mund t'i japë përgjigje shumë thjesht. 1. Pse kryebashkiaku Armando Subashi zgjodhi një trual privat për inceneratorin e Fierit dhe pse zyra e regjistrimit pasurive të paluajtshme të bashkisë i vendosi në dispozicion jo një, por 10 truale publike ku mund të ndërtojë inceneratori. 2. Pse pasi zgjedh tokën private para tokës publike e shpronson atë me një çmim dy fish, plot 460 milion lekë. 3. Pse dhe kush e ndryshoi destinacionin e tokës nga tokë arë në tokë trual, ku do të ndërtohej inceneratori, për të rritur kështu çmimin në mënyrë fiktive. 4. Pse dhe si mund të lejohet që pasuria publike të jetë garanci në favor të koncesionarit që është një privat, siç e ka lejuar Armando Subashi. Dhe 5. Si është e mundur që për shpronësimin e pasurisë Alçi Bllako dhe Lefter Koka janë sot në burg, ndërsa për të njëjtën gjë Armando Subashi, i cili ka kryer pagesat e shpronësimit, vazhdon të mbetet i lirë. Për të njëjtat fakte pra, për të njëjtat shkelje, nuk arrestohet autori kryesor i shpronësimit palishëm. Këto janë pyetje shumë thjeshta për shqiptarët, por duken kaq të vështira për drejtësinë e kapur. Ne e kemi një përfundim. Këto ndodhin sepse ata i ndajnë paratë së bashku. Të dashur shqiptar, ju, si mendoni? Faleminderit.